Nuk din as çfarë të tha. Ti po i vje plasë. I vje plasë. Brikena tha është falso. Tu i leverdis aty. Tash ai ke thënë herë në fytyrë ti Brikena se është falso. Ja kam thënë. Ja kam thënë. Tash kurs pas nani. E ta ka thënë herë? Falso jo. Falso. Je falso. Tash unë kurs pas nani, tash se di, se i tash Brikenës mi thonë je falso, nuk besoj që ka qatë shumë respekt sa t'jep ty çdo ditë. Den, ty çdo ditë respekton. A ja kam thënë, por ne kemi lënë, ta kemi një raport ashtu, me gjëra të kuptuara për njëri tjetrin, por asnjë moment nuk e bëj atë jo false. Ajo është false, çdo Është i natyra i keqe. Intrigant. Është i natyra i keq. Pyete lirisht pse mendon që unë jam false. Ku s'ma ki thonë, thuj. Se shëndriti ti ki thonë që ma ki thonë, po jo, s'është e vërtet, s'ma ki thonë mu. Shumë e vërtet, po da? Po e approfittate. Se njerit kur ti thu, dush me pas në e farë baze, apo den, se jo veç hajt, se Brikenën e kom pas disa herë për respektu deri Po në ja mas. gjie bë kot. Plus në shumicën e mendimeve që ky ka kundër saj, kjo prap, thot okej, ka mendimin e vetë ose në këtë. Mi thonë, për shka fals? Hm?